Bashkia Maliq organizoi një aktivitet veçantë në kuadër të festave të nëntorit, ku protagonist ishin fëmijët e institucioneve arsimore dhe kulturore të bashkisë. Gjatë aktivitetit, fëmijët interpretuan këngë patriotike dhe pjesë artistike të përgatitura posaçërisht për këtë ditë, duke përcjellë mesazhin e krenarisë kombëtare dhe rëndësisë së ruajtjes së vlerave historike. Këto festa na ndihmojnë për të krijuar aktivitete për të promovuar talentin tonë me këngë, kërcime, me poezi, me dramatizime, për të shfaqur talentin e të rinjve. Bashkia Maliq theksoi se aktivitetet të tilla do të vazhdojnë të mbështesin edukimin kulturor dhe ndjenjën e identitetit kombëtar tek fëmijët. Dy pika kulmore të historisë së kombëtare, 28 dhe 29 nëntori, dita e flamurit, dita e çlirimit, shkojnë kaq bukur me njëra tjetrën, por aq më bukur shkojnë kur djemë dhe vajza të rinj, nxënës të shkollave tona e promovojnë këtë histori çdo ditë. Ishte një ceremoni që u shoqërua dhe me aktivitet artistik, një bashkëpunim mjaft të frytshëm të dyja shkollat e Bashkisë së Maliqit, me shkollën nëntëvjeçare Argjimi dhe me shkollën e mesme Skënderbeu. Festa pati pjesëmarrje, njerëzit ishin për të festuar dhe u festuar shumë bukur me flamurin dhe me këngë partizane. Atmosfera festive u mbush me emocion, ngjyra dhe energjinë e fëmijëve, ndërsa në skenë u recituan vargje kushtuar pavarësisë dhe figurave të rëndësishme të historisë sonë.